Unë jam Mirela, boka vinë nga Shkoda. Për mua është e parë që ngjitem në një skenë kaq madhështore, kaq të bukur siç është ajo skenë e X Factor Albania. Jam shumë emocionuar për këtë natë, por që më dol soma perfekte, kam punuar shumë në orë të tona në ditë, në natë, madje. Shpresoj shumë që emocionet që kam përcjell nëpërmjet një këngë, balad që kam zgjedhur për këtë natë, të depërtojnë zemrat e publikut, në zemrat tuaja tona të natyrshme. My dreams away, living in a shell, hiding from myself. There was a time when I was so afraid, thought I reached the end. Baby, that was then. I am made of more than my yesterdays. This is my now, and I am living in the moment. As I look around, I can't believe the love I see. My fears behind me, gone are the shadows. Këndohet live, jemi një transmitim të drejt për drejt, pandi të tani si me ty, ti jemi disë gjenive dhe x-aktorianve, shumë bukur kur në njerë miksojmi, ne dhe ka trafik gjenish dhe x-aktorianësh. Një palë këndojnë në teatrin gjitur dhe pjesa tjetër këtu, si të duke këtë vit talentet, mirë, si e kemi kastin? Ti sjellim ca gjeni? Jemi gati ne, jemi lisplitje. Mirë, të flasë për Mirelën, sepse dhe Mirela është një e përzgjedhur e mirë e kastit si vjetëshëm. Por, unë duhet qëndroj me komentin tim jo për saktësin, po për emocionin. E bërë mirë diferencen me strofës dhe refrenit, por, më dukë si kur në refren emocionit të zbardh pak. Kjo ishte ajo që mua nuk më erdhi. Bleona, ju zbardh, ju skuq. Unë mendoj që këndohet me shpirt, jo me korda, ti ishe shumë e sakt në çdo notë. Po ndoshta emocionet sot kam bërë të vetën. Alban. Unë mendoj që Mirela është një vokal jashtëzakonisht i mirë. Është një këngëtare pop shumë e kompletuar, si në mënyrën se si performon, si në vokalin e saj. Është e vërtetë që duhet kontrolloj edhe më shumë emocionet e saj, por është nata e parë, ka përshtypjen që sot ka dhënë vetëm 50% e saj dhe unë pres shumë nga Mirela. Vetëm të bardhën apo shumë gjyra petek vokali i protagonistës të skuadrës? Unë aduroj vokalin e Mirelës, realisht, dhe për arsye se ajo në ditët e fundit duke është ndjerë mirë nga ana shëndetësore, ka patur një presion pak sa më shumë se sa artistët e tjerë në skenë sot, po që unë kam mendimin që e përballoi në mënyrë të përkryer, e filloi soft me shumë emocion, pati energjinë dhe grintën e duhur në refren,
pati shpërthimin e dur, mua më pëlqeu. Super. Shkodra, mobilizohuni, kemi dy precedent fituesish. Arilenën dhe Ergin, kemi përsëri një shkodranë në kast X, Sapsir Mirela, dhe shkodranët duhet të impenjohen tani për dërguar sa më shumë vota në adresë tënde.